Sulmuesi Ernest Muçi u largua nga kombëtarja të dielën që lam pas, ndërsa nuk ishte i disponueshëm për miqësoren Ukrainë-Shqipëri. Federata Shqiptare e Futbollit doli me komunikatë zyrtare se 25 vjeçari, pas rezonancës magnetike, u evidentua një edem në nivelin e muskulit. Menjëherë pas këtyre rezultateve, ish sulmuesi i Tiranës u nis drejt Turqisë te klubi Trabzonspor, me qëllim kontroll më të imtësisht dhe fazën e riaftësimit. Në prag të ndeshjes Trabzonspor Galatasaray, e vlefshme për javën e 28 në Superligën e Turqisë, vetë Muçi ka folur për herë të parë në lidhje me dëmtimin, madje duke befasuar jo pak. "Do të luaj në derbi me çdo kusht, është ndeshja më e rëndësishme e sezonit, dua të ndihmoj skuadrën dhe t'u japim tifozëve një fitore të madhe." Kjo deklaratë nga shqiptari bën me krah tifozët e skuadrës nga Trabzoni. Diferenca mes ekipeve në fjalë është 4 pikë dhe një fitore e mundshme nga skuadra e Fatih Teke do hapte llogaritë e titullit. Për sa i takon Ernest Muçit te Shqipëria, edhe pse ai u thirr me bujë, luajti vetëm 8 minuta kundër Polonisë, ndërsa nuk mundi të ndryshonte rrjedhën e ndeshjes, e pasuar me eliminimin nga play-offi i Kupës së Botës. Ernest Muçi është në dispozicion të Trabzonsporit, ndërsa në prag është ndeshja me Galatasarayn. Sot në Turqi kanë zbuluar prapaskenat ku Muçi tregohet i gatshëm gjithë rrezikoj. "Do të luaj si do që të ndodhë, është ndeshja më e rëndësishme e sezonit, do t'i mbështes shokët e mi të ekipit në fushë", është shprehur Muçi ndaj stafit teknik dhe doktorëve. Kujtojmë se FSH njoftoi largimin e Muçit për shkak dëmtimi nga kombëtarja, ndërsa po përgatitej sfida me Ukrainën. Te Trabzonspori nuk dëshiron që të humbas takimin kundër kryesuesve të Superligës turke. Muçi deri tani është duke kaluar një sezon rekord në Trabzon. Në 29 ndeshje janë 13 gola të shënuar dhe 8 të tjerë të asistuar nga ana e tij. Trajneri i kombëtares Silvinjo është shfaqur para mediave në fund të ndeshjes miqësore që Shqipëria humbi 1-0 përballë Ukrainës. "Duhet jemi sinqert. Ishte e vështirë që të reagonim pas humbjes ndaj Polonisë. Imagjinoni që kishim mundësinë e vetme në jetë, si shtet e federatë, që të shkonim në Botëror. Ishte hera e parë për ne. Pritshmëria ishte shumë e lartë. Po luanim 100% e më shumë ndaj Polonisë. Kishim edhe një pjesë të ndeshjes në dorën tonë. Në fund të ndeshjes ishte e vështirë ta pranonim. Ishte e vështirë të punonim në ekip dhe mundësia të reagonim, të vinim e luanim këtu ndaj një ekipi të mirë si Ukraina, me lojtarë të mirë. Ky është një ekip i pabesueshëm. E kam parë ndeshjen ndaj Suedisë, mund ta shihja sa shumë lojtarë të mirë kishit bërë. Pastaj kur flet për futbollin, e pëson tre gola, je jashtë. Por duke menduar për ekipin tonë ishte shumë e vështirë. Ne kemi shpenzuar shumë energji që të vinim këtu dhe u munduam të bënim mirë në mendjen tonë. Nuk rikuperuam mirë, të them të drejtën, nëse flitet për aspektin mendor. Thash që do jemi kënaqur nëse e fitoj? Nëse fiton ndeshjen je, nëse jo, padyshim jo. Edhe paraqitja ishte vështirë, që të rikuperonim lojtarët nga ana mendore. E provuam të gjithë, edhe federata. Për ne është shumë e vështirë, është një kundërshtar i vështirë, por kur je këtu, në play-off, mund ta imagjinosh që mund të shkosh para. Nuk ja dolëm. Polonia ishte rezultati i vështirë, e përsërit se si përfundoi ndeshja. Ishte e vështirë të menaxhonim edhe 25-30 minutat e fundit. Nuk kam çfarë të them. Jam i mërzitur. Urime Ukrainës. Shihemi herën tjetër." Miqësorja me Ukrainën? "Kur më pyesni, po mendoj se ju e dini përgjigjen time. Po bëj shaka. E kuptoj pyetjen tuaj shumë qartë. Besoj se e dini përgjigjen time. Është e vështirë për të dyja skuadrat. Po flas për një ndeshje me Ukrainën. 5 ditë më parë po luanit në nivele të larta, përqendrimi dhe taktikisht, dhe të gjithë lojtarët po prisnin për atë ndeshje që ishte 5 ditë më parë. Është e vështirë për të dyja skuadrat. Sigurisht që Ukraina luajti shumë më mirë se ne sot, kanë kualitet të mrekullueshëm. Keni lojtarë që luajnë te PSG, Benfica, Guignon, Bournemouth, Everton, shumë lojtarë të mirë. Ishte e vështirë për ne. Le të shkojmë te pika që po më pyet, ishte shumë e vështirë. Që Shqipëria të shkonte në play-off, nënkuptonte shumë për të gjithë. Mund të ishte më mirë, por ne kishim eksperiencën që luajtëm dy ndeshje, dhe pse i humbëm të dyja", u shpreh trajneri Silvinjo.